ngjarjesh pas kanë ndodhur në 16 janar dhe në rikthyen vëmendje, ngjarje të cilat kanë marrë vëmendje dhe nuk kanë marrë zgjidhje ende sot të kësaj dite ngjarje të vendit ton, po flasim, po kjo pak rëndësi ka. Kujt i referohesh për ngjarjen? O, i referohem 16 janar të vitit kaluar, a binte shi apo ishte diell? Po, ke drejt, ke drejt. Në fakt e ka qenë diell, nuk e dim se si do të jetë dita e sotme. Kemi pritshmëritë tona, por nuk e dim me saktësi se çfarë do të ndodhë, kështu që i themi mirëmëngjes Rezarta Xhakollarit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit. Do të kemi një javë me shi, me stuhi të paktën sot në mbrëmje dhe nesër pas nesër. Do themi paralajmërimin këtu, jam edhe sigur që dhe paralajmërimet që kam bërë për stacionet në det, pra, se do të ketë erë të fortë, stuhi dhe do sigurisht që do të ketë ndërprerje të anijeve të lundrimit të në det, pasi do të jetë një javë me rreshje shiu intensive, por do të jetë ngrohtë. Ky është ai më mirë, pak do të jetë ngrohtë. Po nuk do të kemi ende të ftohtin. Ndjekim së bashku edhe detajet në këtë si do të vijojnë kushtet e modit për ditën e sotme, i vështrim për 24 orët në vijim, duke parë dhe situatën e pamjeve satelitore të kontinentit evropian, tashmë prej një periudhe të gjatë është zgjuar, mund ta themi shtylla polare, kjo masa e ftohtë polare detare do të zbres, tashmë në Europën qendrore do të zbres drejt mesdheut dhe në mesdhe do të kemi fenomene intensive stuhi rreshe shiu të cilat do të përfshijnë edhe territorin e Shqipërisë. Pra, kontrasti këtyre dy masave ajrore do të sjellë fenomene të forta në pellgun e mesdheut edhe në vendin tonë. Në këtë moment e kemi një sistem me vranësira tashmë pra jemi në situat parafrontale, kemi vranësira në zonën e Shkodrës, në zonën qendrore, jugu dhe juglindja është me kthjellime. Parashikohet do të vinë vranësira duke u denësuar, pa do të kemi përkeqësim të motit. Në orën parashikohet në orën 13, pas orës 13 do të fillojnë nisin rreshjet e para, fillimisht në zonën e Shkodrës, do të përfshi kryeqytetin dhe pas orës 17 deri në mesnat, rreshjet do të kenë intensitet dhe stuhi erë të fortë në zonën e Shkodrës, në kryeqytet, më pak rreshje do të bëhet juglindja, por do të përfshijnë edhe jugun e vendit. Pasdite do të kemi dhe intensifikimin e erës, mbetet një erë ngrohtë nga kuadrati i juglindjes dhe do të shkaktojë dallgëzim të lartë, ndërsa pasdite dhe në mbrëmje në Alpe do të fillojnë dhe rreshjet e borës, pra do të kemi rreshjet e para të borës për shkak të këtyre kontrastit të dy masave ajrore. Por temperaturat kanë vijuar me rritje edhe sot në mëngjes 0 gradë mbetet zona e Korçës deri në 8 gradë në Bregdet. Gjatë ditës edhe pse do të kemi pranitë të vranësirave dhe rreshjet të cilat do të jenë pasdite, parashikohet në veritje në vlerat larta 12 gradë në qytetin e Kuksit deri në 15 gradë në zonat e Bregdetit. Ndërsa për Kosovën, vion do të mbetet sot kryesisht me një mot më tepër më qëndrueshëm, me vranësira dhe kthjellime të pakta, në mbrëmje vonë do të ketë rreshje të pakta, por le të themi dita do të jetë kryesisht më stabilizuar. Temperaturat janë -1 në mëngjes, gjatë drekës do të jenë me rritje edhe në Kosovë, pasi gradualisht do të preket edhe Kosova nga ky sistemi frontal, do të jenë 9 gradë. Ndërsa do të jetë për ditën e martë, pra nesër pritet në orët pas mesnatës dhe në mëngjes do të kemi kalimin e këtij fronti të parë, i cili do të shkaktojë rreshje shiu të dhe sigurisht dhe rreshje do të jetë në bollshme në zonën e Shkodrës, të Lezhës, në zonën e Durrësit në jug të vendit dhe do të shkaktojnë edhe përmbytje problematika. Por era do të mbetet fenomeni kryesor, do të jetë një erë ngrohtë nga jugu me një shpejtësim mbi 25-30 metra për sekondë, dallëzimi do të jetë i lartë 6-7 ballë në të hapur, lartësia e valës i kalon dhe 3 metra dhe sigurisht do të shkaktojë problematika. Rreshtet do të zhvendosen më tej edhe në zonat juglindore, bora do të mbetet në verilindje në lartësitë, po dhe bora do të ngjitet deri në 1000 metra pasi masa e ngrohtë nuk do të lejojë që të zbresë në lartësitë më të ulta. Era do të mbetet problematike ditën e nesër edhe të mërkurën dhe rreshtet cila do të mbeten me stuhi të forta në të gjithë vendin, po më tepër do ta theksoj mbetet e zonat problematike të ulësira perëndimore more që janë në nivelin 0 në nivel detit. Ne do të jemi sërish nesër bashkë për të parë detajet sa do të jetë intensiteti, mund të ulet, mund të jetë më shumë i lartë. Sa do të zgjasë kjo situatë, Rezi? Do të kemi një dimër të gjatë pra deri nga fundi i shkurtit apo do të ketë këto luhatit e vetë? Sigurisht do të ketë luhatje. Kjo javë do të jetë më ngrohtë me rreshje dhe më ngrohtë. Pritet një ftohtje të kemi rreshje bore në zonën e Korçës dhe temperatura do të zbresin. Tjeti ftohti, le të themi, normal, por e ftohti ekstrem nuk... E di pse pyes. Një është e sigurt këtë vit, me çfarë show nuk do të ketë sezon të turistik të skive, të borës. Po, kjo është pak po e sigurt nëse nuk ka borë, nuk kemi ku bëjmë ski me gjitha të me di që kam bërë përshtypje këtë dit. Në një nga këto gjirët e mija të gjitho fundjavë që unë bëjë kështu në zonën e Dajtit,
E di sa më vurare, sepse dim që, ose të pak në ata që nuk e di, në zonë e Dajtit ka shumë lule mimoze. Po. Pash një mimoz të çelur. Po. Dhe si duket e kanë keq kuptuar situatën, se u ka bërë ngrohtë mimozave gjatë këtyre kohëve dhe kanë filluar të çelin. Ndërkohë sezonin e kanë nga fundi i shkurtit, ëh. Po, është vërtet. Si duket, themi ne gjumë po janë gënjur nga ngrohti. Por nuk e din se çfarë pret mimozat. Të shohim shkurtin, sigurisht që mund të mbetet për tu parë. Por fund janari do të ketë rreshje bore dhe do të jenë temperaturat më të ulta. Pra mbetet një janar dinamik dhe një situat. Mblidhe vetë. Pra ftoht. Unë kështu, unë kash edhe kam ftoht. Mblidhe vetë, mbëu burr, edhe si dili të ftohtit për para. Pa tjetër, i dal me gjoks të ftohtit për para. Faleminderit, Rezi. Faleminderit, Jovan.